Jepi i të ndimeve dhe përputhe. Janë dy emisionit më të ndjekura së fundmi në televizionet shqiptare. Se apun me përputhen filloi me shumë risi dhe me konkurentet interesant. Ata u prezentuan me studion e përputhen dhe publikun dhe me njëherë fituan mira fanta. Sot në përputhen ndodhi një hyrje e re. Një konkurent ka kipi të ndimeve kaloi në përputhen. Përputhen sot ishte plot surpriza nga Ilda, që ftoi kamionistin për një kërcim e deri tek djalja më i ri që u bashkan gjithë me përputhen. Mateo Bori është djali simpatik, i cili nga kipi të ndimeve kaloi në përputhen.